Për shëndetje të gjithëve, një recetë të shëndetshme do përgatisim ditën e sotme. Jam biskota të përgatitura me banane dhe me tërshër. Jam pa sheqer dhe sigurisht pak kalorike. Pa më përko filloj me njërë nga puna. Këtu kam 3 banane, si e shikoni janë të pjekura shumë. I pastrojmë nga lëkura dhe do t'i shtypim me një pirun. Janë tepër të buta dhe shtypen me shumë lehtësi. Si u thash dhe në fillim, nuk do t'i shtojmë fare sheqer këtyre biskotave, por do t'i lëmë vetëm në ëmbëlsinë e bananeve. Shtojmë 50 ml vaj ulliri, mundet edhe vaj tjetër, i shtojmë një vezë, do t'i shtojmë 2 bustina me vanilje, nuk kanë aromë shumë të fort, ndaj do t'i shtoj 2. I bëjmë një përsjerje të mirë, dhe më pas të fillojmë të shtojmë përbërësit e tjerë. Këtu kemi një gotë, gotat janë të gjitha 200 ml-she, masat i keni edhe në kramatura, por edhe në gota. Një gotë e shtua me tërshër, dhe 5 gota janë me miel. Natyrisht që nuk do mungoj fryrësi në këto biskota, jo të gjithë pustinën e fryrësit, por vetëm gjysmën e saj. E shikoni, mielin po e shtojmë pak e nga pak. Në filxhanin e kafes kam 50 gram me copra çokolate. Do formohet një brum i butë. Është një brum që edhe të ngjit në përduar. Pashtojmë të përzim. Duke shtuar mielin gradualisht. Shtuam edhe pjesën e fundit të mielit. Si e shikoni, këtu është një prum i ngjitshëm. Megjithatë, ne nuk do t'i shtojmë miell. Në këtë krijësin e perimeve un kam krijë kikirik. E kam coptuar në pjesë të vogla dhe e kam gati. Kam përgatitur edhe tavën me një letër fure. Lyem duart me vaj që mos na ngjisin biskotat. I japim një formë paksa të rumbullakët. I zhysim në kikirik nga një anë dhe si i kemi do t'i vendosim në tavë. Kështu do vazhdojmë radhë me të gjithë sasinë e brumit të përgatitur. Her pas here i lëm duart edhe me vaj që mos të na ngjisin brumi. Me këtë lukun nuk do t'i hap një gropës në mes, por mund t'i hapni me ndonjë aksesor kuzhine. Do t'i shtoj pak reçel sipër, mund t'i vendosni reçelin tuaj të preferuar. Unë kam reçel fiku. Dhe direkt në furrë për 15-20 minuta në 180 gradë. Kjo është gjendja e biskotave të sapo pjekura, duken perfekt. I kam lënë edhe të ftohen. Me njërë mbas pjekjes duhet i largoni nga furri, sepse kur qëndrojnë ato forcohen. Si e patë edhe vetë, biskotat të thjeshta në përgatitje janë goxha të ëmbla. Natyrisht që mund t'i shtoni edhe sheqer nëse doni ti përgatisni të ëmbla. Mua më pëlqejnë shumë këto biskota. Janë aroma e bananës dhe janë pak kalorike. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.